Corporata Rio Company Gradec me profesionalizm të lartë ofron granit, gur dekorativ dhe plaka keramike spanjolle të brendit New Care. Granit e mermer të ngjyrave të ndryshme, granit Onyx me dizajne unikate nga India dhe Brazili, për kuzhina, banjo, terasa dhe shkallë. Gur dekorativ me ngjyra, madhësi dhe ekstra dizajne për mure obore prallore. Rio Company ju ofron edhe kuzhina unikate dhe me porosi dhe dyer për dhomat e importuara nga Austria, si dhe të gjitha materialet ndërtimore në depone saj në fshatin Gradec. Çdo gjë për shtëpinë tuaj në Rio Company.